Dy inspektorët e bashkisë së Shkodrës të arrestuar për korrupsion u lanë të lirë nga gjykata me garanci pasurore. Bledar Plori dhe Isa Mandia u vënë në pranga në kuadër të operacionit akomoduesi i zhvilluar në plazhin e Velipojës. Ata dyshohet se përmes falsifikimit ndihmuan një hotel të shmangte pagesën e taksave reale duke ulur numërimin e shtretërve. Por dy punonjësit e taksave kanë mohuar akuzat. Në seancën me dyrë të mbyllur, ata kanë deklaruar se në kohën e inspektimit kanë mbajtur të dhëna të sakta, por shtretërit janë shtuar më vonë. Prokuroria nga ana tjetër i qëndroi kërkesës për arrest me burg me akuzën e shpërdorimit të detyrës pasi ata kanë favorizuar biznesin në fjalë. Në përfundim, pas shqyrtimit të provave dhe vlerësimit të fakteve të paraqitura, gjykata vendosi të lërë të lirë Plorin dhe Mandin pas vendosjes së garancisë pasurore. Ende në kërkim vijon të jetë 32 vjeçari Denis Hoxha, ndërsa në gjendje të lirë është proceduar pronari i hotelit. Ish-ministri Blendi Klosi, që në mbledhjen e task force-s në Velipoj paraqiti shifrat e informalitetit, që sipas tij ishin dëshmi e dështimit të strukturave shtetërore në luftën kundër informalitetit. Edhe kryeministri Rama paralajmëroi ndëshkime gjatë prezantimit të drejtorës së re të datimeve, pasi e quajti situatën skandaloze.